dronë që mund të zhdukin gjithë qka në detë. Një epokë e re në luftën detare, dronët më të rinë të Ukrajinës. Kemi të gjuar shumë për dronët aeror që jam përdorur vazhdimisht, si nga Rusia, ashtu edhe nga Ukrajina në luftën me syre. Por së fundme, vëmendje po marin dronët e ri ujor të Ukrajinës. Pamje të shumë të jam publikuar në rjetët sociale, ku duket se një port që shtrijet afer krimes është sulmuar me dronë ujor. E si pas ullumtimeve të BBC's, Ukraina veç se ka kryer më shumë se 10 sulme me këta dronë duke vë në shënjester anijet njetë u shtarake ruse, bazën detare ruse në Sevastopol si dhe limanin në Novorosis. Por... Letë këthemi të dronët e ri ujor të Ukrajinës. Qka janë ata, sa so kushtojnë që farë ndikimi ka në luftën me Rusinë. Si pas raportimeve të medjave, nga Ukrajina është reguar se një dron ujor mund të shduka një të ruse dhe është më i shpejtë se gjdo gjë në detin e zi. Këta dronë të rinë janë zbuluar publikisht për herë të parë, dërsa si qëllim kanë kufizimin e operacioneve të flotës ruste në detin e zi. CNN ka siel edhe pami ekskluzive të dronit, i cili përmban 100 kg eksploziv dhe mund të godas objektiva deri në 800 km largësi. Raportohet se droni është projektuar dhe është prodhuar nga vetë Ukrajina, kontrolohet nga distanca dhe gjithashtu përdoret për misione zbulimi e vëzhgimi. Ndërko, një pilot i cili ka folur për CNN ka treguar se Droni është i thjeshtë për të përdorur dhe ka qenë deri më tash shumë i sukseshëm në kufizimin e lëvizjeve të marinës ruse. Nga video të shumëta që janë publikuar në media dhe në rjetët sociale, shfaqet edhe fuqia godit se dronëve ujorë të Ukrajinës, ku disa edhe duken, duke në duke thyrë në ruse, e duke i goditur dy anje dhe portin kryesor të flote së detit të zi. Zhvilluasi i këti droni ka thënë se mbrojtja ruse është jo efektive kundër dronëve, sepse anijet rusë janë të dizajnuara për të synuar anjet të tjera dhe jo objektiva më të vogla. A i po ashtu ka të reguar se paisjet e rusis janë të shekullit të njëzet, kurse të Ukrajinës tash më i takojnë shekullit njës të një, duke të reguar kështu edhe për që Ukraina ka ndaj rusis. Me gjitha të nëse këthejmi të droni dhe qmimi ti, ende nuk ditë qmimi sakt, por me se mund të jetë dikur rreth 250.000 dolarë, që i bie të jetë shumë me i lirë se sa shumë lojet të raketave me rezet e gjatë. E kur flasim për ndikimin e dronëve të ujet në luftën me Rusin, përdorimi i tyre me këtë kosto relativisht të ullet, shënon një epok të rejnë në luftën dhe Pastaj, krasuar me anijet, dronët janë më të vështirë të zbulohen në radar, sepse nuk ullëtojnë poshtu ujit dhe bëjnë shumë pak zhurmë se sa anijet e më E ndërsa, djetë se Ukrajina ka një marin të konsiderueshme, dronët e saj ujorë dheri më tani kam bërë të pamundur që Rusia të marë kontrolin e plot të detit e zi veçanarisht duke i ditur se pas largimit të Rusis nga um, marveshja për eksportimin e sigur të drithit për mes transportit e tarë, uh, luftimet në det janë shtuar shumë. E që vetëm për një javë, Rusia ka sulmuar portet të mëdha detare në Ukrajinë në detin e zi, duke shkatruar rreth 60.000 ton drith. Pra, duke që dronët e rinë të Ukrajinës, do të ishtojnë pik të anjë vendit dhe, dhe do të andimojnë mjaftuashëm në kunder ofensiven e njësur ndaj Rusisë.